Ngjarjet e fundit kriminale në vend më e fundit ajo me 4 viktima në Velipojë, duket se do të sjellë një riorganizim të policisë së shtetit. Paralajmërimin e ka bërë kreu i qeverisë Edi Rama pas një takimi që zhvilloi në Vlorë. Sfida që lidhet me projektet të mëdha, por që lidhen edhe me administrimin e vogël, dhe përse përket administrimin e vogël, unë jam realisht shqetësuar. Rama ishte i pranishëm në diskutime me strukturat e Partisë Socialiste të Vlorës, ku hapi për herë të parë dyert e teatrit Petro Marko, që ishin mbyllur në dy mbledhjet e thirrura nga Këshilli Bashkiak, i cili prej javësh është në një konflikt të hapur me kryetarin Dritan Leli. Kreu i qeverisë ka thumbuar kreun e bashkisë, ndërsa foli për administrim të dobët të qytetit. Se kam thirrur ministrin e Brendshëm edhe disa drejtues të kryesorë policisë për të mos shumë kohë për të lançuar sa më shpejt një fazë të re të ristrukturimit që është përgatitur, por që për arsye të mirë kuptueshme është momenti që të përshpejtohet me disa javë dhe të mos presim fundin e verës. Burime brenda mbledhjes kanë thënë për Ora News se Rama ka folur me tone të ashpra për Dritan Lelin, duke pohuar se ai nuk është zgjedhur në krye të bashkisë, por është emëruar nga Partia Socialiste, pasi nuk kishte kundërshtar politik. Të njëjtat burime saktësojnë se Rama është shprehur se Leli ka refuzuar ofertën për të qenë deputet, duke krijuar edhe krisjen mes tyre. Kryeministri ka pohuar më tej se kryebashkiaku i kishte fikur telefonin disa herë, ndërsa ka shtuar se nëse nuk jep dorëheqjen, socialistët duhet të punojnë që Vlora të ketë përfaqësim dinjitoz nga këshilltarët bashkiak.